Hello. Unë jam Muhamet Bishka, për ata që më njohin, dhe në minutat në vazhdim do të ndaj një informacion shumë të rëndësishëm që ka të bëjë me mënyrën se si të nisë dikush një biznes online me kosto zero. Dhe që të kuptoni vërtet se si niset një biznes online me kosto zero, unë do të tregoj historinë time se si unë ja kam nisur dhe kam ndërtuar sot një platformë globale për bizneset e vogla dhe të mesme. Kjo platformë sot quhet Panajri Online. Por, kur e kam nisur si projekt, as emri nuk i dija. Për herë të parë kam qenë në tetor 2013, kam qenë në Janin, me pushime, dhe kaloj në një rrugicë dhe shikoj 4 dyqane njëra pas tjetrës që kishin nga një shitse përpara një kompjuteri dhe nuk ishte asnjë klient brenda në dyqan. Dhe mendimi që më erdhi në mendje ishte si të krijoj një sistem që këto shitset gjatë kohës që nuk kanë klienta në dyqan të mund të punojnë dhe të gjejnë klienta dhe të sjellin klienta në atë biznes. Ky ishte mendimi fillestar. Por u desh më shumë se 3 vite deri në shkurt të 2016 që unë të gjeja për herë të parë emrin e Panajrit Online. Sepse deri atëherë thjesht kisha një ide. Dhe të nisësh një biznes nuk është se duhen lek. Në fillim duhet qartësimi i ides. Dhe qatë ditë që unë më lindi kjo ide, shkova në shtëpi dhe ula dhe për rreth 3-4 orë kam shkruar idenë time se si unë e mendova atë idenë fillestare. Dhe sigurisht ajo ideja fillestare nuk ka lidhje fare me atë që unë kam ndërtuar sot. Sepse me kalimin e kohës, sado ide gjigande që mund të ketë dikush, ide geniale, ajo ide fillon dhe transformohet dhe përshtatet në bazë të asaj çfarë kërkon tregu, jo atë çfarë ju dëshironi, sepse mund të kesh një ide shumë të mirë, shumë të bukur, por që ajo nuk materializohet dhe nuk komercializohet, që do të thotë nuk gjeneron të ardhra, dhe një ide që nuk gjeneron të ardhra nuk ka asnjë lloj vlere. Kështu që për të nisur një biznes online nuk mjafton vetëm ideja, por të duhet një sistem dhe një shërbim që e kërkon tregu. Dhe për këtë gjë, sot unë mund të jap informacione, kemi ide gjysmë të gatshme për të gjithë ata që do duan të nisin një biznes online me kosto zero. Sepse vërtet ideja fillestare e Panajrit ishte që këto shitset të gjenin klienta për biznesin, ndërsa sot është kthyer në një platformë globale ku përveç se i jep mundësinë bizneseve të reklamohen nëpërmjet reklamave me fjalë të kyçe në Google, gjithashtu për ata të cilët duan të nisin një biznes online, kjo platformë krijon sisteme të gatshme, pra i kemi sisteme të gatshme, për një sasi të caktuar, sepse edhe këto sisteme ka një lloj limiti, pra nuk është se është pa limit kjo gjë, pra ka një lloj limiti. Por këto sisteme janë të gatshme për të gjithë ata që me të vërtet duan të ndërtojnë një biznes të tyre online me kosto zero. Dhe kjo platformë edhe kjo ide lindi dhe u mboll fara në 2013, thjesht duke shkruar atë ide në letër, por në 2016 hapa për herë të parë faqen e Facebookut, pra hapa një rrjet social. Dhe më vonë, sigurisht që tentova bëra dhe një website, por që pas një 6 muajsh, në mos gaboj, e mbylla, sepse personat që ma bën, thjesht morën ca lek, dhe në fund fare, pas 6 muajsh më thanë, po ne kaq mund të bëjmë. Dhe ishin nga këta tipat që bënin një website me WordPress, po unë atëherë nuk e kisha informacione dhe nuk e kisha fare idenë se çfarë është SEO ose të dalësh në faqen e parë të Google-it. Dhe sigurisht me eksperiencë mësova, por thjesht mu desh të paguaja ca lek, të humbisa edhe ca kohë, dhe mësova një gjë të thjeshtë, që nëse unë ndërtoj një web faqe ose një platformë, e cila është e pa optimizuar, atëherë nuk ka asnjë vlerë, sepse klienti që unë do të kisha, pra biznesi, në moment që do reklamojnë nëpërmjet kësaj platforme, nuk do të kishte rezultat. Dhe përrjedhoi klienti të paguan një herë, 2 herë, por pastaj largohet. Kështu që mundesh të punoja përsëri, të mblidja lek, dhe derisa diku nga fillimi i 2019-s, fundi i 2018-s, fillimi i 2019-s, takohem me një person
Sigurisht që gjatë kësaj kohës kërkova dhe kompani të tjera njëra tjetrën, të cilat kërkonin shifra marramëndse për ta ndërtuar atë që unë kisha në mendje, sepse tashmë nuk kisha një fillestar, tashmë e dija se çfarë doja. Ndoshta jo 100%, po të paktën 70% asaj çfarë është ndërtuar te Panairi e dija në 2018. Dhe në fund të 2018-s, fillimi i 2019-s, takoj dikë i cili ishte vërtet personi i duhur që unë ta bëja këtë gjë, sepse e para ai më qartësoi në lidhje me idenë time, më tregoi dhe ato gjëra që unë nuk i dija, dhe më orientoi në rrugën e duhur që unë duhet të bëja për ta krijuar këtë biznes online dhe këtë idenë që unë kisha. Sigurisht pas një 9 muajsh punë, për herë të parë startoi platformën e Panairi Online në 7 shtator të 2019-s. Dhe unë isha njeriu më i lumtur në botë, sepse më në fund ideja ime erdhi në jetë, por çështja ishte që në momentin që e nxorra për herë të parë online, aty filloi dhe sfida më e madhe. Sepse një biznes që ka si punë e fëmijës, kur është fëmia i vogël, ose kur është në barkun e nënës, ka ca probleme, ka ca gjëra të vogla, por kur del, atëherë fillojnë problemet e vërteta. Dhe atëherë fillon angazhimi i vërtet. Dhe sa më shumë kalon koha, dhe sa më shumë rritet ky fëmia ose ky biznesi, aq më shumë rriten problematikat njërin tjetrën. Derisa ky fëmia ose biznesi të maturohet dhe të ketë mundësinë që të ecë si vetë në jetë, për shembull një fëmijë, ndoshta në moshën 15 vjeç, 20 vjeç, ai fillon dhe është i pavarur nga prindit, merr vendime vet dhe është ka krijuar autonominë e vet, po themi 100%. Kështu është edhe biznesi. Dhe interesantja është që në momentin që ti fillon dhe investon te ky fëmia ose te ky biznesi, është që ti fillon dhe mëson edhe vet shumë gjëra që nuk i dije. Dhe biznesi në vetvete është me të vërtet si një person i cili për herë të parë bëhet prind. Sa do të thonë të tjerët se si mund të arritësh fëmijën tënd, se si ta edukosh, se si ta mësosh, se si ta ushqesh, e ku dëgjon çfarë? Personi i vetëm që do të mësoj është fëmia yt. Ai është mësuesi më i mirë. Ai është mentori më i mirë. Kështu ndodhet edhe me biznesin. Pra, biznesi është ai që ty të mëson, sepse në momentin që ti ke një problem me biznesin, atëherë do duhet ta zgjidhësh. Është njësoj sikur ke atë fëmijën tënd. Çfarë lloji problemi që ti mund të kesh, ti do të gjesh zgjidhje, se është fëmia jot. Dhe nuk mund të thuash atij fëmijës se po tani ti okay, të dash rritu në dash mos rrit, ose s'po të jap ushqim hiç, ose ku diu nuk po të blej bukë, ose nuk do të çoj në qerë. Nuk mund ta bësh këtë gjë, sepse të dhem shpirti. Sepse ti e do me gjithë shpirt, është jeta jote. Dhe nëse një biznes nuk është njësoj si ai fëmia jot, pra që ti ta duash me të gjithë shpirt dhe të bësh gjithçka për ta realizuar, atëherë ai biznes nuk ka për të ardhur në jetë dhe të maturohet, të rritet dhe të fillojë të kujdeset ai për ty dhe jo ti për atë. Dhe kjo gjë ndodhi edhe me mua, me Panairin Online. Deri në 7 shtator ishte në barkun e nënës. Pra ishte në duart e IT-s dhe të programuesve. Ndërsa nga 7 shtatori 2019, kur ai erdhi në jetë, atëherë unë isha prindi, nëna, babai, motra, vllai, që duhet të kujdesesha për këtë fëmijë që quhej Panairi Online. Dhe sot, pas 6 viteve, Panairi Online është bërë një fëmijë 6 vjeç që ka filluar nga tekat e veta, ka filluar të marrë vendime vet, dhe shumë gjëra për shembull bëhen në mënyrë automatike, të tipit bizneset regjistrohen vet, ku dëgjon, statistikat janë online. Pra nuk është e nevojshme që unë të bëj shumë gjëra. Tashmë kanë filluar agjencitë e marketingut, të cilat të bashkëpunojnë me Panairin Online. Pra, është bërë me shok, si të thuash, se agjencitë e marketingut në një farë mënyrë janë shokët e vet, të cilët shoqërohen, bashkëpunojnë me ta, lozin me ta. E njëjta gjë është edhe puna e biznesit. Po e marr këtë shembull për të kuptuar që
Nëse vërtet doni të nisni një biznes online, të parën gjë që duhet të keni në mendje është ta doni dhe ta doni njësoj si fëmijën tuaj. Nëse nuk e doni si fëmijën tuaj, atëherë më mirë mos ja nisni. Më mirë mos u bëni prindër. Është e njëjta logjik, nuk ka logjik tjetër, është e njëjta logjik. Dhe kur vjen te përkushtimi nuk ka orar. Pra, orari për fëmijën tënd është pa orar, je 24 orë në 24. Do ta prishësh edhe gjumin, do ta prishësh edhe pushimet, do të prishësh edhe këtë gjumë. Çdo gjë do ta prishësh për fëmijën tënd. E njëjta gjë është edhe për biznesin. Pra ti duhet të lësh në një anë të gjitha gjërat dhe do të bësh çfarë lloj sakrifice të mundshme që biznesi jot të funksionojë. Dhe vitet kanë kaluar dhe në gusht të këtij vitit, pas shumë peripecive që kam kaluar këto 6 vite, nuk po hy shumë detaje, ndoshta në një video tjetër do kaloj në detaje në lidhje me peripecit, por doja të flisja për etapën e fundit që po ndodh, po themi, tek paneri online. Është si të thuash, paneri online për herë të parë, po themi, ka hyrë në klasë të parë, mund ta quaj kështu, në shtator. Siç filloi dhe viti shkollor për kalamajt, edhe për panerin online filloi një vit i ri shkollor, sepse deri tani ka qenë në çerdhe. Dhe në çerdhe, okay, nuk është se më shumë është për kujdesje, por fëmia nuk është se mëson gjëra bazike. Ndërsa në klasë të parë fillon me nota, ka libra, vete në shkollë. Pra ka filluar përgjegjësi dhe e njëjta gjë po ndodh tani edhe në panerin online. Që do të thotë, tashmë unë jam duke ndërtuar një ekip partnerësh për të cilët unë përveç se po ofroj trajnim dhe mentorim që ata të aftësohen për të qenë partner dhe distributor të panerit online, paralelisht ata i trajnoj dhe aftësoj që të bëhen pronar të një biznesi online. Dhe kështu, në datën 7 shtator, në 2025, unë startova një program që e quajta 100 Video Plus, sepse një sipërmarrës online nuk mund të bëhet dot sipërmarrës online ose distributor të panajri online nëse ai nuk del dot përpara ekranit, siç po dalun tani, me zë dhe me figurë, të flasit, të mos ketë turp. Pse? Sepse sot iku më koha e televizionit, iku më koha e radiove, iku koha e filmave, po themi. Sot secili ka një televizor të vetin dhe ai është telefoni i tij. Sot secili ka televizionin e tij privat, sepse ka Facebook, ka Instagram, ka TikTok, ka panajir online, ka website, pra secili nga ne e ka mundësi të ketë televizorin e vet. Dhe pa patur televizorin privat, ti nuk mund të zhvillosh biznesin tënd online, kur biznesi jot në vetvete është online. Atëherë, prezenca jote duhet jetë online. Dhe nëse një person nuk del online me zë dhe me figurë, të tregoj veten e vet që të njihet, atëherë nuk mund ta zhvillosh dot biznesin tënd online. Kjo është arsyeja pse unë sot jam përpara kamerës dhe po flas. Sepse duhet që të tjerët ose target klienti i njerëzve që unë kërkoj të bashkëpunoj të më dëgjojnë. Unë nuk mund të flas dot me 1000 veta, me 100.000 veta, por nëpërmjet një videove unë mund të flas me 1 milion veta. Sepse ata kanë kohën e tyre, kanë aparatin e tyre, e dëgjojnë kur duan, unë thjesht duhet të jem prezent. Ku duhet të jem prezent? Në të gjitha rrjetet sociale. Facebook, Instagram, TikTok, LinkedIn, Pinterest, YouTube, Clapper, ku do që të jetë e mundshme. Kështu që ajo që unë ju them personave të cilët më aplikojnë, pyetjen e parë që i bëj është: a e keni problem të dilni përpara kamerës dhe të bëni video? Sepse nëse e kanë problem, atëherë nuk janë target klienti ose personat e duhur që ata të duan të zhvillojnë një biznes të tyre online. Dhe për ta mbyllur, sepse minutat kalojnë, ajo çka unë kam nisur në këtë projekt 6 mujor është që nëpërmjet mentorimit 1 me 1, unë ju jap mundësi të gjithëve
të mund të zhvillojnë biznesin e tyre online dhe të aftësohen si menaxher të sistemit online, u jap mundësi që të bëhen partner të biznesit. Fitimet janë për ata të cilët arrin të mbarojnë këtë mentorim dhe këtë trajnim 6 mujor. Por e përmend fjalën mentorim sepse ky lloj programi që unë kam nisur është praktik, nuk është teori. Teoria është shumë pak. Teoria është unë ta them dhe pastaj e bën, ose unë ta them dhe ti e bën në konkretisht. Pra unë të tregoj kliko atje, kliko këtu, shtyp atë, shtyp këtë, bëj atë, bëj këtë, por ti duhet ta bësh vetë. Një herë e bën duke ta treguar dhe një herë do ta bësh vetë. Dhe mentorimi që unë bëj është nuk ka rëndësi ajo që ti bën, rëndësi ka procesi që ti mëson për ta bërë atë gjë. Sepse trajnimi është që ti të bësh një gjë mirë, kurse mentorimi është që ti ta bësh dhe ta kuptosh procesin, sepse ti mund ta bësh një gjë mirë dhe e bën vetëm një herë, por herën e dytë ti nuk di ta bësh për herë të dytë. Dhe unë bëj të dytën, që një person të mund ta bëj një gjë disa herë, pa prezencën time, sepse unë kërkoj partner të cilët të jenë të pavarur nga unë. Kështu pra miqtë mi, kjo është po themi një lloj kronologjie e asaj që ka ndodhur me mua për mënyrën se si unë e nisa një biznes online me kosto zero në 2013 ku isha pa kokër lekun xhep, dhe sot kam një platformë globale për bizneset e vogla dhe të mesme, si një rrjet social ku secili biznes ka mundësi të ketë profilin e vet dhe nëpërmjet këtij profili të mund të zhvillojë dhe të bëj reklama me SEO në Google nëpërmjet fjalëve kyçe. Ku biznesi është 100% i pavarur sepse ka akses nëpërmjet username, password, ai logohet njësoj si në një rrjet social dhe mund të vendosë të gjitha informacionet që ka për biznesin, me rrethnesh, me kontakte, me galeri, me oferta, me reklama, me njoftime, me Google Map, me kontakt në WhatsApp, me rrjetet sociale, pra me logo, pra të gjitha. Nëse do që të krijoj dhe website-in, s'ka nevojë të krijoj një website, thjesht blen një domen dhe e lidh me profilin dhe automatikisht ka edhe profil të Panajri Online, edhe domenin e vet. Kështu që Panajri Online tashmë është krijuar. Çështja është, nëse do më pyesni në fillim për 2013, a i dihet ti të gjitha këto gjëra që di sot? Jo, i kam ditur, po them diku tek 20 me 30% të gjërave. Por çdo ditë me praktik dhe me durim, me përkushtim, kam arritur sot këtu ku jam. Kështu që nëse dhe ju jeni për një rrugë të gjatë dhe mendoni dhe të bëni një plan 5 vjeçar ose 10 vjeçar për biznesin tuaj online, nga unë keni mbështetjen time. Ajo çka duhet të bëni është thjesht të më kontaktoni, një mesazh në WhatsApp, kontaktet e mia janë gjitha në të gjitha rrjetet sociale, ku do ndodhet telefoni im. Ndoshta edhe këtu në çdo link që gjeni, domethënë të çon diku në një reklam e cila ka një WhatsApp. Dhe më kontaktoni në WhatsApp, do të bëjmë një telefonat të shkurtër rreth 3-4 minuta dhe pastaj do të lëmë një tip interviste në formë bisede e cila zgjat më shumë se 2 orë. Zgjat për arsyen sepse unë dua që me të vërtet t'ju njoh dhe të më njihni dhe të shikoj nëse vërtet jeni persona të duhur për ta nisur një biznes online. Sepse nëse nuk jeni gati dhe nuk keni ato gjërat bazë që duhet një personi për të ndërtuar një biznes online, atëherë nuk kam kohë që t'u harxoj as kohën tuaj dhe as kohën time. Edhe pse programin e ofroj 100% plus, për momentin, që të jemi qartë, për momentin e ofroj 100% plus, sepse jam duke kërkuar 9 persona të cilët të jenë, po themi, 30 deri në 40% gati, dhe pjesën tjetër pastaj brenda 6 muajve të jenë 100% që ata të bëhen pronar të një biznesi, që pas 6 muajve të kenë mundësi që këtë biznes ta licencojnë dhe ta bëjnë me NIP. Dhe ky biznes të gjenerojë të ardhra minimumi 1.000 euro e lartë. Ky është qëllimi im, ky është projekti im që kam që nga 2013 që e kam nisur dhe vazhdoj edhe më sot. Pra janë 12 vite projekt, pavarësisht që për herë të parë ka dalë online në 2019. Kështu që nëse je një person që kërkon të nisësh një biznes online ose që do të punosh online si menaxher i sistemit online,
po kjo ndoshta në një moment të dytë, po gjithsesi mund të më kontaktoni, sepse kujt dihet. Ju e mendoni ndoshta vetëm për menaxher sistemin online, por ju ndoshta mund të jeni të prirur shumë për të bërë një biznes online. Nëpërmjet bisedave, nëpërmjet praktikave, ju do të kuptoni vetë nëse je person i duhur për të bërë një biznes online, apo thjesht për të qenë një menaxher i një sistemi online. Shihemi në videot e tjera, bëni një koment, shpërndajeni temitë tuaja, sepse dikush ndoshta ka vite që e pret këtë mundësi. Një nga arsyet pse e nisa këtë projekt ishte sepse vetë isha në moshën 36 vjeçe dhe kërkoja një mundësi si kjo që unë kam sot. Ndërsa sot, kjo është një mundësi ndoshta për 1000 veta, ose ndoshta 2000 veta, në të gjithë botën që do të jenë partnerë të panelit online, do të kenë mundësi të zhvillojnë një biznes online me kosto zero. Nuk po them për biznese mund të jenë edhe 1 milion, por partner të panelit online dhe persona që do të ndërtojnë një sistem biznesi online nëpërmjet kësaj platforme do të jenë, po themi, maksimumi tek 2000 persona. Ju përshëndes, Zoti ju ruaj.